Un pronome scottino fine. Branca. My name is Jovanov. Ali Berisha. When I'm starting to 15 years old. 16 years old. 16. Where am I from? I'm from Macedonia. Macedonia. Macedonia, Tetovo. Në fjallën dhe tjetë në kuptoj para gjykim, anashkalim dhe urejtë. Discrimination, sadness and lonely time. Navrata, mutina I taga. Frustration, anger and embarrassment. Dhe kështë pasë të qështë kështë prej në losë, Andrew? Afrika? Germania? Island. Tre të drejtë është në qenë e drejta për pjetuar, e drejta për shkollim, që dhe drejta e fjallit. Every child needs to have a home, a family and a school. Pravo në sigur, pravo në slobodaj, pravo në shkollu. The right for education, the right to vote and the right for free opinion. Mosha prej në të cilën mund të fillojmë të punojmë është prej 18 vjeç. 19. Para se të kulim. 18. Është në Zvicër, në lartë është në Zvicër. From Russia. Imam prijatel, kështë të gjithë e po Rusja. In Germany.